Sot mbushën 2 vite kur zjarri në spitalin modular në Tetov shkrumboi 14 persona, të cilët pritnin të shëroheshin nga COVID-19. Por në vend se ata të ktheheshin në shtëpi të shëruar, ata u kthyen në shtëpi me arkivol, edhe pse kanë kaluar 2 vite. Dhe është përfunduar një proces gjyqësor, megjithatë askush nuk është në burg. Kjo ka irrituar familjarët e viktimave, të cilët sot në përvjetorin e dytë të tragjedisë më të madhe në Tetov, mbajtën një protest me moton: 32 vjet shtet, 32 vjet korrupsion që vret. Familjarët e viktimave u tubuan në vendin ku ndodhej spitali modular në Tetov, prej nga u kërkua dorëheqje kryeprokurorit dhe prokurorëve të tjerë, ndërsa po ashtu u kërkua që për këtë rast të ketë rrygjikim. Ata sot nuk janë në mesin tonë, vetëm se nuk u respektoa asnjë standard i ndërtimit. U munduan të na frikësojnë dhe të na heshtin duke i vlerësuar jetet e tyre me disa mijëra euro dhe tentuan t'i fshehin fajtorët e vërtet të kësaj tragjedie. Timi i zi që atë natë mbuloi qytetin, sot po mbulon drejtsinë e këtij vendi. Besimi në sistemin e drejtësisë të këtij shteti është zero. Jeta e qytetarëve është borë penki pazarëve dhe tenderve pa asnjë kriter, vetëm për përfitime materiale. Korrupsioni vret. Të gjithë politikanët flasin për ndërkrim në BE, kurse nuk respektohet jeta njerëzore. 14 viktima, 0 ditë burg. Gjyqësori dhe prokuroria janë pjesë dhe mbrojtës të krimit të organizuar, korrupsionit, të së keqes dhe oligarkisë. Anashkalimi i ekspertizës gjermane, vetëm që të amnestohen fajtorët e vërtet, është skandal i sistemit gjyqësor. Kultura e pandëshkueshmërisë ka metastazuar në të gjitha nivelet e sistemit dhe nuk e dim cila onkologji mund të shërojë kancerin në Maqedoni. Ne si familjar, urgjentisht kërkojmë të bëhet hapje e procedurës gjyqësore për shkaqet e zjarrit, rishqyrtim dhe rishqyrtim i vendimeve nga gjykimi paraprak në gjykatën e Tetovës, shkarkimi prokurorit republikan Joveski bashkë me kryeprokurorin e Tetovës Besir Aliu, prokurorët Zorica Pavlovic, Dejan Petreski, Hanefi Ameti dhe të tjerët të involvuar në këtë krim. Më pas, qindra protestues të cilëve u prinin familjarët e viktimave, kanë marshuar në rrugët kryesore të qytetit të Tetovës duke kërkuar drejtësi për 14 të viktimat. Protestuesit më pas arritën para gjykatës themelore në Tetov, vrasës, hajnat në burg. Kështu brorisnin protestuesit para gjykatës së Tetovës. Në objektin e gjykatës vendosën mesazhin 32 vjet shtet, 32 vjet korrupsion. Familjarët thanë se nuk do të ndalin me këtë protest dhe do të shkojnë edhe në Shkup të protestojnë para prokurorisë. Ata ju falenderuan të pranishmëve për pjesëmarrje dhe i përsëritën sërish kërkesat e tyre. Protesta nuk e ndalim këtu, do vazhdojmë protestat e radhës. Po edhe si ti se mundësia të në Shkup do shkojmë para uvenitet, si thonë, prokurorisë, shkojmë ta bëjmë protestën ala më të madhe dhe më shumë. Kështu që edhe një herë ju media vë falënderit shumë nga zemra, falënderojnë nemën në këtë familjarëve të viktimave. Në ndërkohë përkraje për këtë protest kishte edhe nga ana e shoqërisë civile, të cilët teksuan se nuk do të ndalen së kërkuari drejtësi për viktimat e 8 shtatorit të vitit 2021. U dëshmu që në këtë shtet çdo ditë ka skandale, të gjithë jeta e të gjithë njerëzve është e rrezikuar për shkak se institucionet nuk janë në funksion të popullit, por në fakt institucionet punojnë për të mirën e disa klaneve ndaç politike ose të bizneseve të tyre vetanake. Prandaj jemi të revoltuar, nëse së fundmi nuk do të ketë ndonjë epilog pozitiv dhe nuk do të ketë drejtësi për të gjithë viktimat, besoj që revolta e popullit do të rritet dhe këto protesta do të vazhdojnë dhe do të jenë edhe në forma të ndryshme, për shkak se njerëzit më nuk kanë as pak shpresa nga sistemi momental në këtë shtet. Zjarri i tmerrshëm që e bëri hi spitalin modular në Tetov 8 shtatorin e vitit 2021, mori me vete 14 jetë pacientëve të trajtuar nga COVID-19, por edhe të antarëve të familjeve që ndodheshin brenda. 14 persona u shpëtuan përpara së objektit të digjej plotësisht. Ndonë se pati proces gjyqësor për këtë rast, të akuzuarit nuk u thirën për shkaqet e zjarrit, por për vepra tjera penale.
Me një vit e 6 muaj burg, me kushtu dënuan ish drejtori mjekësor i spitalit të Tetovës Florin Besimi dhe ish drejtori ekonomik Artan Etemi. Kjo do me thënë sa ta nuk do të burgose nëse për 3 vjet nuk kryen vej për të re penale. Mjeku përgjegjës për qendrën e Covidit Boban Vuçevski u lirua nga akuza. Nërkaq, spitalit Tetovës mori dënim prej 1 milion denarësh.